Rrep, jo se mirë është ai. Rrep në ngjarje që ai vijnë. Pra, ti se Nalo, nëse ke mundësi tashi, mundohu të jesh pak, pak, pak tifoz, të ndigjosh sepse fundja fundit po logjikon me në mënyrë jo të drejtë për arsye se ne jena me unë jam në me kom në akull që maksimumin dhe pak mund të rri, kam një idiot me master përballë. Ai do rri aty qëndro si burr, mirditet edhe të bin fikt. Tu të vin. Rri aty e të bin fikt. Jo, a je burr jo, mirditet, a je verior. Njeriu në jetë nuk do të besoj. Rri aty. Derisa desi dhe duhet dyshoj. Rri të bin fikt. Qa shëndeti? Or vlla, fituesi Big Brotheri duhet me ba sakrificë. Apo nuk është idiot. Ti s'do me ba sakrificë. Unë i them produksionit që duhet patjetër me e majtë të njeri këtu që të dim se deri ku shkon idiotizmi që pastaj nesër pas nesër mund të jesh edhe një nga ngjarjet kur dikush studion për psikiatri, ta japi fikse mos ta besoj që ka kaq.